Çfarë është kanali financiar në numerologji? Kanali financiar është rruga nëpërmjet të cilës vijnë tek ne burimet financiare, të mirat materiale, mundësitë dhe suksesi. Nëpërmjet sjelljes sonë, ne mund ta mirëmbajmë këtë kanal ose ta pengojmë. Në shumë raste, jemi pikërisht ne që e prishim funksionimin e këtij kanali, duke sjellë vështirësi në ardhjen tek ne të burimeve financiare dhe begatisë. Në numerologji ekzistojnë 9 kanale financiare, të cilat personifikohen në numrat nga 1 deri në 9. Secili prej këtyre kanaleve tregon mënyrën se si të mirat dhe bekimet vijnë tek secili prej nesh. Nëpërmjet llogaritjeve bazuar në datën e lindjes, numerologu përcakton se cili kanal financiar është i duhuri për ju. Po si funksionojnë këta kanale? Shtjellimin e secilit kanal e gjeni në videot në vijim.